Të dhënat personale të 910.000 zgjedhësve tashmë janë përhapur jo vetëm në media, por edhe mes personave të ndryshëm. Tashmë Krahas Hetimit të nisur për të provuar nëse databasi që përdoret nga Partia Socialiste me të dhënat personale është i njëjti me atë të Albanisë dhe është përdorur për qëllime elektorale, SPAK ka kërkuar dhe bllokimin e këtij materiali i cili është bërë viral. Mësohet se Prokuroria e Posaçme i ka kërkuar AKEP-it të mundësoj bllokimin e tij, por duket se shpërndarja ka dalë jashtë kontrollit, ndaj dhe bllokimi duket se do të jetë i pamundur për shkak të përhapjes. Nga ana tjetër, Prokurisë së Posaçme nuk i kanë mbërritur ende databazat e kërkuara nga Akshi dhe Partia Socialiste për të bërë krahasimin nëse është i njëjtë me ato të publikuar. Skandali i përdorimit të dhënave personale u publikua në një media online. Menjëherë ngjarja është denoncuar dhe nga Partia Demokratike dhe Presidenti i Republikës, i cili ka dërguar shkresë Prokurisë së Posaçme, Prokurisë së Tiranës dhe disa institucioneve në vend për të hetuar. Aktualisht me hetimin po merret Prokuroria e Posaçme, e cila ka nisur verifikimet, të cilat sipas kreut të SPAK shumë shpejt do të dalin me një konkluzion.